O, ku je e bukra e qytetit? Ej, ej, pe kurit këtë lirite? Pse a thash diçka keq, a? Jo, keq, jo, amo ti mu nuk më fol qështu. Më fal, se nashta të lëndova, po s'e pata me një qëllim të keq. Mirë jon, i falun je. Veç mos mu servi lav se koxha një farë lipistre je. S'ki faj erë. Besom që s'ki faj, masi po t'i moj sekretet e tua. Çfarë sekretesh o djalë? Qato që i din krejt qyteti. Përveç Drinit që alo s'i ka marrë vesh. Mos gabo me përmend Drinin një herë, se ndrysh merrem vesh. A pe sheh që senet çka i di une, ty të bojnë agresive. Po çfarë sekretesh din për mu o? Ti përveç që e din që jem kon femna e Leos, sen tjetër nuk din. Pse a pak po të duket a? Femna e Leos, qaty është fisi, manej janë do dallavere, pi. Ani çele gojën pra dhe tani merrem vesh ndrysh. Jo, mos tani me mu let e ki. Veç pak do lek edhe jo ne mshel gojën. Qysh ti mu po më shantazhon a? Kon? Erën? Jo erë, nuk është shantazh, ky është bashkëpunim, edhe ruajtja e imazhit tan.